Si thua? Po dhe mirë, ka eksperiencë. Edhe mirë, në punë të shtëpisë? Në ndarjen e punëve të shtëpisë? Po, mësova, pse kishte pse kishte armikun i mësova se si funksionon. Po t'i rrofsh për këshillën. Ja, shikon? Do ta mbaj këtu. Faleminderit. Faleminderit, do ta mbaj këtu. E ke për ulët i me do mendim? Rrofsh. Po unë te Armiri kisha shpresat. Po. Më dhën pak orientim kur të më bëhem lider. Patjetër. Orientim të pse Rrofsh. E vlerësoj. S'është turp me pyet Lori, nuk është turp me pyet. Po kush po thotë që është turp? S'është keq me thonë, do të pyes mirë, mirë. Me që me që kanë ndërruar shumë punën e liderit, si mund ta bëj këtë Po punë? kam dhe shok tjerë unë këtu. Po mirë, ne kem e ke edhe nga jashtë. Kam dhe shoqe. Më shumë afër se mirë, s'ke asnjë. Hajde dhe stine, dhe stine ato. Atë po them valla, s'po e kam me me tendencë. Nuk e kam me tendencë. Nuk e di pse u djeg u. Kujt Kush po reagon si i djeg? Dukesh. Kush po reagon? Maje vetën breseno. Po it's okay, nuk nuk të Po lëre, po lëre një. Po lëre një mëngjes pa pa përdor mirin si. Vetëm unë që s'kam përdor Si fjalë. Lëre një mëngjes. Unë me mirin vetëm mirin njoh këtu. Iki kojnë të tjetër, është vërtet. Si të mirë që gjithë javës ti mos e përdor dhe nesrin një mjes. Se kam gjuhë asnjë. Se ka gjuhë, po po se ka bë kështu. Asnjë ditë. Nëpër skuta, sepa, nëpër skuta, si skema G, kupton? Se si the, kur e pe videon, se si the, Miri, bëre gabim aty. Pse ti thoja Miri për gabim? Unë i thash para të gjithëve, i thash të tre keni lot. Aleanca turbulenca, Të tre keni lot. Turbulenca, aleanca turbulenca, hu, au, au, ala. Të tre keni lot për mu. Miau, miau, miau. Jepi Miri, mbroje shoqen, hajde. Unë të mbroj dhe ty. Hajde, jepi. Më mbro mu pra, foli, foli Lores. I thash, i thash. Nuk ta thot për të keq. Ka shtëpia gjithmonë. E, i thash që nuk, nuk ta thot për të keq. I Tu i thash. drejt, po për zotin se thash për të keq. Atë i thash. Vallaj, Lores, Po mirë, a i thash atë? Që se ka njeri këtu që mu nuk s'kam asgjë gjë Lore, po Lore me ka kështu. Si A i thash atë? kemi për lojë. Lorea dhe Miri nuk janë një lojtar i vetëm. Lore emron.